Nxënësit e talentuar janë krenaria e çdo shkolle, e një ndër ta është edhe Redon Mavriqi nga Podujeva. Ai është nxënës i klasës së 9 në shkollën Xheladin Rekaliu, ku po dallohet për suksesin dhe për kushtimin e tij të jashtëzakonshëm në mësime. Redoni ka treguar rezultate të shkëlqyera në garat e shkencave natyrore, veçanërisht në lëndët e fizikës dhe matematikës. Ai zuri vendin e parë në garat komunale të fizikës dhe vendin e tretë në garat republikane të matematikës. Mu personalisht më shumë të rrisin lëndë shkencore që janë, më shumë se sa këto gjysore, ndoshta edhe që janë më të drejtë për drejta dhe më plotësume, gjithashtu kam qef edhe mu mirë me numra, edhe me formula të ndryshme, edhe një pjesë që është më e mirë e fizikës, është edhe puna praktike që na bojnë në laborator me eksperimente të ndryshme, ku ato që i themi në praktik i zbatojnë edhe nalt. Ne me njerë se e kena marrë lajmin që ka më majtë garat komunale në fizik, kena fillu përgatitjet të bashku arsimtaren, dhe kanë qenë disa nga orët më të mira gjatë qëndrimit në shkollë, ku edhe pse nuk ka mungu zhvillimi i aftësive të mia në fizik, kena posë një kohë të mirë me arsimtaren, gjithashtu edhe gjatë garave republikane, pse më kom shumë emocione, ju mundu me qetësu veten dhe me qetësu emocionet, që me pas sa më të lehtë edhe testin. Pastaj kur na hin test, si t'ja ka fillu testi, emocionet që më zhduk dhe ja kena nis direkt me punimin e detyrave, sidomos tani kur kena marrë rezultatet, u kom një rezultat shumë i kënaqur për mua, edhe besoj që edhe për gjithë shkollën edhe prindërit e krejt shoqërinë time të ngushtë. Gjithçka nisi në orën e parë të mësimit në këtë lëndë kur kuptoi sa bukur shpjegohen dukuritë e natyrës përmes fizikës. Kur kena fillu në klasën e 6, pasi kena përfundu ciklin e 5, edhe me herë në orën e parë që kena fillu me fizikë, ne kom pas që ka me qenë një lëndë shkencore që mu ka më pëlqy, edhe ashtu edhe ka dalë, sidomos edhe mendimin e arsimtares Valentina Maksuti, ku zbashku me ta kena punu edhe kena arrit deri te ato rezultate në gara komunale, edhe shpresojmë të arrisim edhe më shumë në gara republikane. Mu më pëlqejnë dy pjesë e fizikës, pëlqen fizika në tërësi, mirë po nashta pak më shumë pëlqen edhe puna praktike që na bojna me eksperimente, mirë po përveç këtyne edhe formulat janë ajo pjesa më kryesore që më tërheq mu për fizikë. Shpresoj që ku më mirë me ta dhe në profesionin e ardhshëm që unë do të kem, dhe sidomos edhe në shkollën e mesme pas këtij viti. Në shkollën e mesme besoj ose do të shkoj në gjimnaz natyror të shkencave ose në mjekësi, mirë po shpresoj që në të ardhmen të bëhem një mjek i fortë. Sukseset e tij janë fryti i përgatitjes së vazhdueshme, mbështetjes nga mësimdhënësit dhe përkrahjes së familjes. Unë ju mundu që gjithë puna e tyre mos më shku këtë për koti, mirë po një mbështetje ma madhe normalisht u konë edhe pi familjes teme, se unë ka ndihmu në çdo hap të këtij rrugtimi. Unë gjithashtu kena pas edhe ndihmën e krejt stafit të shkollës, drejtorit edhe arsimtarëve, sidomos edhe me shoqërinë time të ngushtë që kam edhe në shkollë dhe jashtë asaj. Edhe besoj që me ndihmën e krejt këtyre së bashku kena arrit edhe rezultatin në gara komunale. Ai shquhet për logjikën e mprehtë, aftësinë për të zgjidhur probleme të vështira dhe dëshirën për të mësuar gjithmonë më shumë. Mu tash dy lëndë pëlqejnë shumë, edhe nuk më i da, janë shumë mira dyat, edhe gjithashtu edhe arsimtarët që më kanë ndihmu edhe më kanë lënë si përshtypje lëndën e tyre në zemrën tem, dhe mendoj se dy janë pëlqejnë barabartë. Matematikë fillimisht kur kena pas garat lokale, kena fillu me herë përgatitjet me arsimtarët e matematikës Mirëvit e Gashi, ku si ja kena fillu, mu ka dok që edhe po i di pak më shumë, edhe arsimtarja merë ka vendosur më zgjedh mu, edhe pastaj kur i na shku në garat komunale, pas fitimit atje, kena vazhdu në garat republikane, ku kena marrë edhe rezultatin që një kom në vendit e tretë, me 22 pikë, dhe gjithë kjo kanë qenë falë ndihmës së palodhshme dhe
mbështetjes mos pari familjes time, pastaj gjithë stafit shkollës, e veçanërisht me arsimtarën e matematikës Mirvjet Tekash. Kur i kena fitu vendin e parë në gara komunale të matematikës edhe të fizikës, nuk është se kena pasë në ndihmë nga institucionet të vendit, domethënë nga DK-ja, edhe pse nga shkolla më është nda nga një mirënjohje për secilin nga lëndët. Redoni është shembull frymëzimi për bashkëmoshatarët e tij. Unë mendoj se edhe pse puna e rrjeteve sociale nuk do të më lanë komplet anash, fokusi kryesor jonë duhet të jetë në shkollë, edhe mendoj që ne duhet të kemi mbështetjen tonë që të paraqesim vlera më të mira edukative arsimore në shoqërinë tonë të ngushtë, ta bëjmë një shoqëri të shëndetshme. Rruga e tij drejt suksesit sapo ka filluar, me vendosmërinë dhe dashurinë për shkencën, ai po ndërton hapa të sigurt drejt një të ardhmeje të ndritur.